Përshëndetje, shpejtë e mia dhe mirë se erdhët në këtë video loj për gaming, ku kena me los shawarma. Pra, kena bë një pjesë me shokun këtu, do e lozim shawarma, e kena bë një pjesë si kjo video, edhe do e provojmë prap. Okay. Do mundohemi me fitu. Ok, kena make në dy player. Short shift. Ok, me pa, më duket që jam fut me atë dal. Shpejtë mia, po që jam fut me atë, duhet me u fut prapë. Ok, që nga me atë, shpejtë mia, kështu që duhet me bo leave me u fut prapë në loj. Ok. Po ju them edhe njëherë, shpejtë mia, përshëndetje në kesh armë. Scary shawarma, ok. Ta duhet me y, ok, y, shpejt, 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 shpejt. Ok. Ok. Më na bën shpejt e mia loading. Herën e fundit nuk kena fitu dot, kena vdek më duket. Edhe kësaj, jo, nuk kena vdek, është bë glitch. Edhe kësaj herë do e provojmë përsëri. Shpresoj mos të bëhet glitch, a diçka e tillë. Kështu që le të vazhdojmë. Ok, skip dhe tutorial. Ok, kikim atje, kena me bë shawarma. Ne mbylla derën, ta hap. Ok, tani ta mbyll. Besoj shpejtë e mia se ju e dini këtë, rregullat, gjëra. Për momentin jena duke e pa si glitch. Nuk e di pse. Shpejtë e mia i kemi duke pasur glitch, ok. Tani na është bërë loja më mirë, ok. Pra, po doni shawarma, ndoshta mund të jetë i keq, ta shikojmë shpejtë e mia se nuk i dihet. Shumë nga këta janë të këqij. Ok, shpejtë e mia besoj se është i mirë. Ta përgatisim shawarmën. Edhe t'ja japim. Ok, here you go. Shpejtë e mia nëse bën një gabim, rritet një njeri këtu. Kështu që duhemi me pas kujdes. Ok, s'është shkruar njeri për momentin. Me shiku me porosit në një gjë. O ta sheri dikush. A, qa është këtu që shqipet e mia? E mia. Ok, shqipet e mia ta shikojmë. Nuk e di se qa mund të jetë dhe anomalisht. Nuk e di mirë. Ashtu kur sy goxha çuditshëm, ka pasë një party ndoshta. As janë të gjyqet e mia, po s'besoj se është në një ligj diçka tje mos me kërcy. Kështu që t'i shërbejmë. Ok, ta mbyllim derën këtu. Sot vetëm mia mos t'jeti keq se na fillu derën. Ok. Shpëtuam, pas ka qenë njeri i mirë. T'japim ki gjorin shpejt e mirë lojës. Ok. One shawarma, please, and make it quick. Da, shpejt e mirë. Da, shpejt e mirë nuk është ki, nuk është diçka që po më pëlqen ky djali. Diçka bro nuk është mirë. Diçka shpejt e mirë s'është mirë, dal, duhet me pa. Something else? A është djala goc? Një sekund. Shpejt e mirë, më duket se është diçka mirë, se më duket është goc edhe s'është mirë bro. Shpejt e mirë është goc, mirë po flet si çun. Shqipe deri. Oh, që nga çuni veshi si goc. Do sa është goc. Bro, qa flet si çun? Është çuni veshur si goc. Ah. Shqipet e mia, nuk është normal ky vend. Një gjëra e çuditshme ndodhi këtu. Shqipet e mia, ka dhe të shkalluar në këtë vend. Deri tani jemi duke bërë mirë. Oh, qa shumë më ai të Make it fast. No grill, no onions. Sure, 150. Shikon, shqipet e mia, duhet me i pas e këta. Oh, shqipet e mia, në ka friksu, unë si jam friksu për momentin, Right ama. in my face. Ka si jam friksu, shqipet e mia, bro. Shika ishte kamer. Duhet me, deri tani, shqipet e mia, shumë mirë jena duke e bërë. Po qa e duke kërcy, o vlla, qa e duke kërcy andej, qa e duke kërcy, ola, qa e duke kërcy andej, qa je tu bo, la, je mirë ti, a, je tu kërcy valle. Hajde valle, po. Keep your voice down. Si je mirë. O, i keqi. Late to order. One shawarma A, and a coffee. ishte? Make it quick, I'm being watched. That will be 175. Dal, ndoshta mund t'jetë dhe i keq. Okej, shqipet e mia, duhet me kontrollu mirë, s'bën me dështu. Okej, shqipet e mia, besoj që është i mirë, kështu që vetëm po ja japim. Pas ka dash kafe, shqipet e mia, ok, të bëjmë një kafe shpejt i shpejt. Okej, shqipet e mia. Ja dhe kafen ku e ke do të rrit, bëf mirë. But keep it quiet. This kiosk will be mentioned in my report. Good work, citizen. Shqipet e mia, kë më duket detektiv, diçka të tjerë që. Okej, shqipet e mia, derën e pas kemi lënë këtu hapur me na ardhë gjithë, hajde mos se s'ka probleme, hajde një gjithë anomali. Okej, që më bë? O, makina bardhë kaloj. Shqipet e mia. Okej, shqipet e mia. Që më bë? A ka më rëndë njëri, bro, me shqipet e mia? Shpresoj mos të më zbër, o, Two vetëm pas. shawarma, no grill. Kjo gjot, o la? Një sekond, shqipet e mia, duhet me parë mirë se diçka s'më pëlqen tek. Bro, diçka nuk më pëlqen te disa veta dhe se ky është njëri nga ata veta që nuk më pëlqen, dal. Diçka nuk është mirë me të. Shqipet e mia, duhet me i pa mirë këta se diçka s'po më pëlqen. Okej, besoj, shqipet e mia, se ajt është mirë, po ja bëjmë. Me mbyll derën këtu. Okej. Oh, qa është të ndodh, mo? Oh, qa është të ndodh? Shit! Oh, qa është të ndodh, shqipet e mia? Shqipet e mia, na kam pushtu gjindet, shqipet e mia, gjindet. Shqipet e mia, gjindet, na kam pushtu gjindet. Na kam pushtu gjindet, shqipet e mia. Shqipet e mia, na pushtuan gjindet. Drejt jo, shqipet e mia, na pushtuan gjindet. Ah, gabim pasëm bërë. E dia se diçka si ishte mirë me atë njeriu, në bërë gabim. Shqipet e mia, gjindet na pushtun gjiparë. Na kapën gjindet. Shawarma, no grill. Oh, prap ti, ola. Ik, ola, andej. Prap i njëjti, shqipet e mia, ishte. S'bën të njëjtin, shqipet e mia, se vetëm sa kishte ardhur. Po, kishte edhe një të keq, okej. Keq për të mja deri tani na duke shku mirë. O, shpet e mia, o, shpet e mia, më duke makinë e zezë, ose jo? O, gabim, gabim. O, shpet e mia, duhet me u mbyll derën. Duhet me u mbyll dera se dy veta. Dy veta shpet e mia s'bën. Dal me shiku orarin, se më vja ajo makina. Okej, tash shpet e mia vjen ajo makina. Duhet me u bë gati shpet e mia, se tash vjen ajo makina. Sa të vi makina shpet e mia, unë për vete më duhet me ja dal jashtë, okej. E mbaj shpet e mia aty, oh, erdi, erdi. O, më ka, shpet e mia më ka ardhë, diçka më ka kap se diçka është, ke duhet mendojnë tu, shpet e mia duhet mendojnë tu. Okej, iku. Qa? Aty është akoma shpet e mia. Iku, okej. Okej, shpet e mia, iku inspektori, mirë jena tu shku. Herë fundit shpet e mia nuk e mbaj mend, duket tash është bë glitch kur ka ikë inspektori, ose ndoshta më vonë, s'jam tu e ditë. Okej, shpet e mia. Shpet e Okej. Ah, okej, shpet e mia. Nuk e di nëse është i mirë, ta shikojna. Dhe shpet e mia, mendoj shpet e mia se i mirë është që vetëm po ja bëj, a din? Se besoj se i keq kë. Dhe shpet e mia, t'ja bëjmë shpejt e shpejt. T'ja japim. Bëf major 3. Oh, thanks. Have a Okej, good kjo nuk rritet. Nëse rritet shpet e mia keq pastaj. Kjo nuk rritet. Hey, what did you just do? Why did you throw it away? Sorry. Pse na e bëre? Pse na e bëre dritare o qen? Run. Help me. O qen, pse na e ke bërë dritare? Shpet e mia, çla më e muni, e ka marrë që të shuar më na e ka në dritare. Vetë ç'a na ka bo? Ue, qa majmuni shqipet e mia. Na e ka idhë që ato në dritare që atë në ka bëj shelbër. Ue, ke shpet e mia, momentin jena duke shku mirë, se dja se pse i shërbem atij njeriut, na e bëri shelbër këtë dritare. Qa kishte? Shpet e mia se kam parë fare që aty. Qa kishte? Shpet e mia se kam parë fare dalë shpet e mia. Qa kishte më kjo? Oh, shpet e mia s'ka pas sy. Nuk ka pas sy shpet e mia, okej. Po vjen ky tjetri. Po ka si gango. Okej, shpet e mia. Se dja ka në një gjë të keqe. Po përderisa një anomali shpet e mia vetëm sa erdhi, besoj se edhe kjo anomali. Make it fast. Kjo I'm është edhe starving një dy here. anomali res, nuk e di. Po se besoj se mund të jenë dy anomali res, para. Para ka. Kështu që ta bëjmë. Okej, shpet e mia t'ja bëjmë shuarmën. Okej. Maruam diçka, donte soda ndoshta. Okej, merret, bëf mirë, shqipet e mia, unë doja t'ju thosja me këtë. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer që kjo video, bëni like, subscribe. Nëse e doni pjesën e tretë të me shawarma, atëherë komentoni. Bye bye.